çfarë mund të thënë secilit dhe kushdo që e ka dëgjuar pjesën e parë dhe e ka lexuar së dyti të pretendimet e zonjes Teuta, ato janë nuk ka asgjë më larg të vërtetës se sa ato pretendime sa i përket ngacmimit, sa i përket trajtimit pandërgjegjshëm, sa i përket dëmtimit të shëndetit saj. Megjithatë, ajo çfarë është e njohur tashmë për publikun është se secili pretendim nga ato është trajtuar nga prokuroria, është dërzuar si i pabazuar dhe i pavështetur në fakte dhe prova, dhe ajo çfarë do pasojë në ditën e vjetër është padia për shpifje për dëmtim të reputacionit të një klinike dhe më të njohurat në rajon, që ka shërbyer qindra mijëra pacient me zell e përkushtim, dhe pa dyshim që do të jetë subjekt edhe ndjekjes penale për transcend pressure, për shkak se edhe ajo e din që ajo çfarë ka parashtruar si nga cmim, as nuk ka ekzistuar, as nuk ekziston, as nuk mund të provohet asnjëherë. Ka pas tentativa për një kohë të gjatë të kërkesa pasurore, me pretendimin se nuk ka qenë e kënaqur, nuk ka marrë formën e gojës ashtu siç ka pretenduar e ka dëshiruar. Natyrisht që dhëmbët mund të zbukurohen, po forma e gojës nuk mund të ndryshohet askujt, spakut jo pandërhyrje ekstreme invazive. Zonja nderuar ka ardhur në klinik para një kohe me persona të shoqëruar me tip gangsterësh, të cilët janë paraqitur sikur janë aty për të kërkuar dëmshërbimin e saj. Sigurisht që stafi ka përgatitur mënyrë në protokoll kushdo që ka qenë prezant aty e ka regjistruar si ndodhi, e ka plasuar tekun. Ka vijuar me një email pastaj kur kanë marrë përgjigjen jo nga doktori dhe janë realisht jo nga doktori por nga klinika dhe janë inkurajuar që të ndjekin rrugë ligjore për çfarë do pasmasie. Kanë shkruar një email që ka nisur te klinika, të njëjtë si janë përgjigjur në emër klinikës dhe pastaj janë zhdukur. Ajo çfarë besoj secili e ka vrejtur është se sikur dikush të kishte përjetuar një ngacmim seksual, nuk do preste 3 vite për ta denoncuar në media ose në prokurori. Pra, 3 vite rresht ka pritur në prezumimin se do marrë shifra të mëdha sipas kërkesës saj të kompenzimit. Është fakt se nga ajo që është prezantuar ajo ka pas probleme dhe ndërhyrje në Gjermani, por duket që anamneza saj edhe e fshehur nga klinika këtu me rastin e ndërhyrjes, i ka shkaktuar ato. Çdo lëndim i saj me të tjeshëm, çdo smundje e shoqëruar pastaj është si pasojë e mos kujdesit, është si pasojë gjenetikës saj dhe është si pasojë e mbajtjes të fshehur të problemin që kishte para ndërhyrjes. Do përmbledhi shkurt, e para nuk synimi klinikës dhe i pronarit të saj nuk ishte për të marrë me njerëz të tillë në karaktere të tilla, nga që si që dim gjitha ta shërbejnë shumë figurat të njohura, shumë njerëz që i kanë besuar trajtimet në këtë klinik, por qëllimi ishte për ta mbyllur dhe me fjalën e parë kur ka thënë nuk jam e kënaqur me formën se si po nduket goja, atëherë në rregull, nuk je e kënaqur, urdhëro shumën që e ke paguar, mirë po afshim, nuk kemi çfarë diskutojmë këtu. Tani do të jetë çështje e padis e cila do dorëzohet më një herë për shpifjet të trilimet e saja, me qëllim të dëmtimit të reputacionit, me qëllim të shantazhit, me qëllim të nxitjes së të tjerëve për të reaguar kënce në përkrajt e saj, dhe denoncimi penal për shantazhin është i përcaktuar me kodin penal. Unë uroj që kjo të reflektoj të përballet në realitetin dhe tash se me klinikën nuk mund të ndiqet në këtë mënyrë të zgjedh një media të caktuar e cila jep hapësirë për të shpreh kërkesat e saj pasurore. Pra, kërkesa është pasurore, nuk është për dëmtime të as të shëndetit e as të vlerave të mbrojtura në kushtetutin dhe kriteritet të saj. Do përgjigjemi njëjtë, pra do merret ligji, nuk do merret klinika me ta. Media për korreksi, ne nuk e kemi ditur se aty do shkoj live si historia, sepse po ta denim, do inkuadroshem, ka qenë në momentin e fundit
kur janë njoftuar, gjithsesi që ne do shfrytëzojmë të drejtën tonë për dëm dëmantin edhe tek media që ka plasuar storyn e parë dhe jemi të gatshëm edhe për t'u ballafaquar me fakte dhe prova me këtë që paraqitet, qoftë në interes të zonjës, qoftë vetë ajo.